Pas takimit në Bruxelles me presidentin e Serbis Aleksandar Vučić, kryeministri i Kosovës Albin Kurti vlersoi dakordsinë arritur për personat e zhdukur gjatë luftës. Por sa i takon bashkësisë së komunave serbe, Kurti vuri në dukje se drafti i propozuar bie ndesh me kushtetutën e Kosovës. E dëgjuam me durim dhe vëmendje ekipin menaxhues i cili prezantoi një draft statut në gjithse 6-7 nene dhe më pastaj dham qëndrimin ton se një draft statut i till çfarë dëgjuam e lexuam, sidomos lexuam, është fundamentalisht i papajtueshëm me kushtetutën, kushtetueshmërinë, ligjshmërinë, demokracinë, vlerat evropiane, të drejtat e njeriut, të drejtat e pakicave sipas standardeve evropiane dhe përkundër kësaj ne do të jemi të interesuar të gjejmë zgjidhje. Kurti sqaroi se kishte paraqitur një draft tjetër me 11 pika që përcaktojnë se si duhet të funksionojë komuniteti serb. Me këtë rast unë propozova një draft vizion si kryeministri i Republikës Kosovës për kitazim me nenin 7 të marrëveshjes bazike, duke pasur në konsideratë edhe nenin 10. Dhe gjithsej në 10 plus 1 pika apo 11 pika, unë kam propozuar një vizion, pra një draft vizion, se si do të duhet të ishin vlerat dhe principet, çfarë do të duhet të ishte korniza e cila rregullon çështjen e komuniteteve joshumicë, të pakicave kombëtare, përkatësisht komunitetit serb në Kosovë. Ndërkohë sot, ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasnishi liroi nga detyra antarët e ekipit menaxhues që hartuan draft statutin për asociacionin, pasi sipas tij ata e kishin përfunduar punën e tyre.